Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, si çdo të njëjtën në orën 21. Në të vërtetë, gjatë gjithë ditës sotme ju keni ndjekur një spot publicitar i cili është përforcuar edhe në edicionin qendror të lajmeve të televizionit Klan, i cili njoftonte që intervista sot, që nata e sotme, mbrëmja e sotme, i takonte një intervistë ekskluzive me shkrimtarin e shquar Drejtor Agolli, njëkohësisht nga figurat e rëndësishme politike të këtyre 15 viteve të fundit në vend, një intervistë në të cilën për herë të parë shkrimtari i madh rrëfen gjithë jetën e tij, duke nisur që nga vitet e fëmirisë e deri në ditët e sotme, një intervistë që sikur se e thash zgjat rreth 2 orë dhe për herë të parë Drejtor Agolli rrëfen në mënyrë të plot gjithë jetën e tij. Por për arsye të zhvillimeve të 48 orëve të fundit dhe sidomos ato që nisin që nga mbasditja e djeshme deri sot në mbrëmje, ne kemi vendosur ta spostojmë pra për arsye të zhvillimeve aktuale politike. Intervistën e shkrimtarit të madh duke i kërkuar datë ndjes për të enjten e ardhshme për datën 4 janar. Ndërkohë një pjesë të gazetave kanë marrë një kopje të pjesshme të kësaj interviste që mund ta përdorin nesër me autorizimin tim. Ndërkohë, sikurse e thash, nisur nga zhvillimet politike 2 ditët të fundit, kur dukej se po arrihej një kompromis për zgjidhjen e krizës së zgjedhjeve dhe për shtyrjen e afatit të datës së zhvillimit tyre nga 20 janari në një datë të mundshme brenda 20 shkurtit, që mendoj që duhet ishte data 18 shkurt. Pra, këto zhvillime që kanë ndodhur 40 orët e fundit janë fokusuar në emisionin e sotëm me një ballafaqim të përfaqësuesve nga 2 palët kryesore të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste, duke nisur nga zoti Ridvan Bode, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe ministri i Financave, mirëmbrëma zoti Bode, dhe zoti Ilir Rusmajli, zëvendës kryeministër, mirëmbrëma zoti Rusmajli. Ndërsa nga tjetër është sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste zoti Pandeli Majko, mirëmbrëma zoti Majko, ish kryeministër, dhe zoti Petro Koçi, deputet i kësaj partie, nën kryetari i grupit parlamentar të partisë dhe njëkohësisht ish ministri i brendshëm. Mirëmbrëma zoti Koçi. Sikurse thash, tema e sotme do të fokusohet në atë që unë e quajta kriza e zgjedhjeve. Në 40 orët e fundit është dukur, ose duke nisur që dje mbasdite, se në Parlament mund të kishte një tentativë për të votuar kodin e ri zgjedhor me 84 vota, kodi i cili do të mundsonte shtyrjen e datës zgjedhjeve. Kishte një kompromis midis palëve, ose të paktën në distancë, një kompromis midis palëve, i cili ka dështuar momentin e fundit për arsye teknike që lidhet me çështjen e certifikatave të votimit, për të kuptuar më shumë se ç'po ndodh me zgjedhjet. Kur do të zhvillohen ato, që kompromis të mundshëm mund të kemi dhe cilat janë pikat ku palët ndahen, pra do të zhvillohet ky debat i sotëm. Falenderoj të 4 ftuarit që kanë ardhur me jashtë radhës, pra nuk është një emision i zakonshëm nga ato që njoftohen 3 ditë para, për të debatuar mbi këtë çështje e cila prej thuajse 24 orësh që kanë mbajtur në debat të gjithë përfaqësuesit. Po hy tani direkt në temë për të mos u zgjatur shumë, nuk do të jetë një emision shumë i gjatë, por do të jetë më shumë intensiv në këtë temë. Zoti Bode, ç'po ndodh me zgjedhjet? Atëherë, ne ndodhemi në një moment tepër delikat të jetës politike shqiptare dhe që lidhet me zgjedhjet e fillimit të vitit të zgjedhjet lokale. Ky moment diktohet nga një sër përpjekje që po bën mazhoranca për të ofruar mirëkuptimin dhe për të toleruar një konsensus politik, për t'i dhënë mundësi opozitës që ajo të jetë pjesë e barabartë në procesin elektoral dhe të jetë pjesë kontrolluese në mënyrë të njëjtë e gjithë këtij procesi. Nga ana e mazhorancës, sikur se dihet, 2 ditë më parë u njoftua pranimi i kërkesës së vazhdueshme dhe kërkesës kryesore të opozitës, që kishte të bënte me datën e zgjedhjeve, pra shtyrjen e datës zgjedhjeve. Edhe pse nga ana e mazhorancës në mënyrë të përsëritur ishte këmbgulur për të mos lëvizur nga data 20 janar, nisur nga graviteti i një ngjarje kaq delikate, pa praninë e opozitës, nga interesat e mëdha të vendit në proceset në cilën ndodhet procesin e integrimit evropian dhe atë euroatlantik në NATO, ne kërkuam që brenda respektimit të afatit të kushtetues të mandatit të zgjedhjeve lokal
të mund të gjendet një datë tjetër, e cila do të kënaqte kërkesat e opozitës, kërkesat bëra publike gjatë kohës që ne kemi pasur në një grup negociator me disë dy palëve, dhe që ka qenë pikërisht rreth këtij afati, nga data 11 deri në datën 20 shkurt. Ofrimi i kësaj date sigurisht në kuptonte dhe një mirëkuptim dhe një ofertë nga ana e opozitës, e cila duhet të merrte pjesë në këtë proces, të bashkangjitej procesit dhe po ashtu të ofronte konsensusin. Për çudinë u përballa me një kërkesë të re, ultimative, të certifikatave, të mohimit të kartave të identitetit aktual dhe prodhimit të një karte identiteti specifik. Një kërkesë e njohur më përpara, e bërë prezent, e bërë publike dhe më parë. E bërë publike dhe më parë. Çfarë ofroi majoranca? Majoranca Partia Demokratike dhe partitë tjera të koalicionit qeverisës lëshuan atë që e quanin elementin më të patolerueshëm, që ishte data e zgjedhjeve, në emër të bërjes së listave dhe të bashkangjitjes në proces. Pra ju jeni të gatshëm që të votoni një datë zgjedhjesh, të lëshoni një datë zgjedhjesh. Të lëshojmë datën e zgjedhjeve brenda mandatit kushtetues që kanë të zgjedhurit lokal. Cila mund të ishte data më e mirë për ju, zoti Bode? Ne e lam këtë brenda kërkesës që kanë partitë e opozitës, një datë e cila do të krijonte kushte normale për të përfunduar procesin e listave sipas kërkesave dhe kalendarit propozuar nga opozita, dhe së dyti një datë e cila të respektonte mandatin kushtetues, data 20 shkurt është data e fundit kur të zgjedhur lokal. Pra e djela e fundit para 20 shkurtit është 18 shkurti. Po, ose një datë më përpara se kjo, nëse do të ishte e mundur. Sidoqoftë, pra ne bëm një intolerancë të tillë. Pritej një gest, një akt edhe nga ana e partive të opozitës, sepse kur bën një konsensus dhe një marrëveshje politike, jo e njëjtë të gjitha lëshimet i bën një rapal. Pritej një lëshim të bëhesh edhe nga ana e partive të opozitës. Dhe në vend të lëshimit ne morëm një ultimatum që ishte i njëjtë me atë të parën dhe që demonstronte të njëjtën strategji dhe qëndrim që ka mbajtur kreu i Partisë Socialiste, më saktë kryetari i Partisë Socialiste, që nga gushti i vitit të kaluar, pas marrëveshjes që u arrit një herë midis partive politike, ku mohoi gjithçka në këtë marrëveshje dhe nuk mori pjesë në proces për plotësimin e kësaj marrëveshje, respektimin e saj. Dhe ndodhemi në një moment tepër delikat. Për 3 ditësh Parlamenti mblidhet dhe nuk zhvillon seancë, me idenë për të krijuar hapësira dhe mundësi partive politike për të gjetur një mirëkuptim, për të dhënë një konsensus partitë e opozitës. Nga ana tjetër ne mbetemi të disponuar që jo vetëm tolerojmë datën e zgjedhjeve, por duke njohur kartat e identitetit që i njeh ligji, pasaport, letër njoftimi, certifikat me që funksionon deri më sot si kartë identiteti, këtyre mund të bashkangjitej edhe element tjerë sigurie që mund të kërkonte opozita. Dhe deri më sot ndodhemi vetëm në kërkesën ultimative të prodhimit të certifikatave të posaçme për zgjedhje. Zoti Majko, cili është pretendimi bazë te i cili ju keni mbetur tashmë? Duket se pretendimi për datën ka marrë një zgjidhje, ka një shtyrje afro 1 mujore, ose të paktën 1 mujore, duket se ka një tolerim për çështjen e listave, kemi mbetur te certifikatat. Cili është pretendimi juaj? Në përgjithësi kur flitet për ultimatume, kjetë parasysh se janë disa kushte të cilat së pari dalin pa pritur në politik, dhe së dyti këto shfaqen si momente të panegociueshme apo kufi ndarës midis politikanëve. Në fakt, nëse do të shikonim kronologjinë asaj që ka kërkuar opozita dhe specifikisht Partia Socialiste, ne gjithmonë datën e kemi parë si rezultante të reformës zgjedhore. Pra, në reformën zgjedhore gjithmonë ne kemi thënë dhe kemi përsëritur ajsa, mbase në disa raste mund të jemi bërë të mërzitshëm për publikun, kemi thënë listat dhe certifikatat. Listat dhe certifikatat. Listat dhe certifikatat. Pra, ajo që po ripërsërisim sot është se me shtyrjen e datës zgjedhjeve, pa diskutim, dëshiroj të shpreh një kënaqësi dhe mirëkuptim publik për këtë angazhim, i cili pa diskutim ka vlerësimin tonë si opozit për majorancën, dhe ka të bëjë me realizimin e afateve minimale përsa i përket çështjes së listave. Kurse përsa i përket certifikatave, sigurisht ne nuk u shmangëm këtij momenti që e kemi para deklaruar. Pra nuk është se opozita shpalli në një çuditë radhës për të bllokuar një proces saktuar. Çështja e certifikatave ka qenë një problem në një shoqëri e vetmja në Europë e cila nuk ka karta identiteti. Dhe sigurisht në këtë pikë ne vlen ta theksojmë se përgjegjësinë në këtë rast nuk mund të akuzosh Partinë Demokratike dhe ne kemi pjesën tonë të përgjegjësisë. Tani çështja që po diskutohet sot është që kjo pjesë e infrastrukturës zgjedhore të ketë disa garanci, me qëllim që të mos thuhet gjithmonë për procesin zgjedhor në Shqipëri që ai ishte më i mirë apo më pozitiv se sa i kaluari, por në fund të fundit krijohesh një standard i cili normalisht na nxjerr faqe pastër, le ta quajmë kështu,
përballë asaj që ne kemi në procesin e integrimit, qoftë në BE, qoftë në NATO, që e përmendi kolegu parafolës. Ajo që ne po diskutojmë sot aktualisht nuk ka të bëjë me kushte të panegociueshme, ne po kërkojmë që së bashku të ulemi dhe të negociojmë këto momente. Në qoftë se ka pika të cilat ne nuk gjejmë mirëkuptim, ne do të ulemi në tavolinë e bisedimeve dhe të gjenim rregulla përbashkëta. Çuditshmja është se ne jemi ulur, le ta quajmë kështu, në sallën e Parlamentit, pra në kthinat e sallës së Parlamentit, ku aty jemi të gjithë kolegët së bashku, kemi gjetur një mirëkuptim paraprak për të shtyr 2 seanca parlamentare, dhe kur vinte fjala për të ulur dhe për të diskutuar këto gjëra nga pikpamja teknike, ne po nis nga vetja ime dhe kolegu, kemi qenë tërë ditën, dje dhe sot, në kryesinë e kuvendit, kemi vajtur tek kryetaria e kuvendit, kemi kërkuar një palë negociuese, kryetaria e kuvendit me sinqeritetin përkatës, unë e besoj, tha unë nuk kam asnjë mandat për të bërë negociata, dhe nuk dinim se ku ti diskutonim këto momente të cilat kanë dhe disa ngarkesa teknike. Pra, kërkojnë që 2 palët të ulen, të diskutojnë kynen, kjo shpreje, si do bëjmë këtë, si do bëjmë atë, dhe me qëllim që në parlament, sot që flasim, të kishim një dokument i cili nga neni parë tek neni i fundit, të kishte disa formulime. Sigurisht që certifikatat, pa diskutim, është një çështje e rëndësishme, por ka nene tjera të cilat vlen të diskutohen. Cila është pika e vetme zgjidhjes cilës i hap rrugë zgjedhjeve? Certifikatat apo ka dhe një pikë tjetër? Jo, më zotëri. Ne këto një pjesë të gjërave ne i kemi depozituar prej gati që nga nëntori në rreth 40 amendamente, dhe për një pjesë cilave, megjithëse ne s'kemi qenë të pranishëm për arsyet që dihen publikisht, Partia Demokratike i ka marrë parasysh që në Komisionin e Ligjeve. Tani ne diskutojmë disa element të natyrave teknike, nuk kanë një ngarkesë politike, por që realisht kërkojnë një punë njerëzore në një tavolinë përbashkët të specialistëve tanë, dhe ne kemi specialistë goxha të mirë, qoftë nga PD-ja, qoftë nga PS-ja, me qëllim që kjo të realizohet dhe të kalojë në votim. Ajo që kam deklaruar në konferencën e kryetarëve dhe riktheksoj tani është në momentin që kjo realizohet, PS-ja vjen, nuk ka asnjë diskutim, ka vetëm një çuarje të dorës me votën jeshile dhe miratohet kushtetuta, KKRT-ja, Këshilli Radio Televizionit, reforma zgjedhore, dhe kjo punë mbyllet para vitit të ri. A mund ta sqaroj pak për publikun, meqense sot gjatë gjithë ditës ja shfolur shumë për certifikatë, nuk e di nëse zoti Koçi më thot. Cili do të ishte propozimi juaj më i thjeshtë për ta kuptuar çdo shikues që kjo çështje të kalonte? Si mund zgjidhet problemi i certifikatave? Dhe cili është shqetësimi që keni për këtyre? Do më falësh Blendi që të them diçka përpara kësaj lidhur me historinë e lëshimeve, sepse zoti Bode me të drejtë tha që Partia Demokratike toleroi çështjen e datës së zgjedhjeve. Natyrisht që data nuk ka qenë një kërkesë e jona, kërkesë direkte. Kishte të bënte data vetëm me plotësimin e standardit për çështjen e listave. Por dhe në çështjen e listave ne kemi shfaqur, kemi demonstruar një tolerancë të jashtëzakonshme, sepse nëse ne i kemi dhënë zgjedhësve në kohën kur ne ishim majorancë 6 muaj kohë për të marrë me listat, për t'i parë, verifikuar, ankimuar etj. Ne në rastin konkret kemi kërkuar një periudhë shumë minimale. Pra, lëshimi i shtyrjenit nuk është i majorancës dhe për mos ardhur pastaj tek një lëshim që unë do ta konsideroja goxha komprometues për politikën shqiptare, me ngjarjen e 28 korrikut kur majoranca në mënyrë antikushtetuese mori Komisionin Qendror të Zgjedhjeve duke marrë vendin që do i takonte LSI-s, ja dha partive të vogla të majorancës. Dhe marrëveshja që ne bëm në 30 gusht ishte vërtet një nga lëshimet historike politike që është bërë ndonjëherë në gjithë historinë politike të Shqipërisë. Ndërsa çështja e certifikatave ka qenë një kërkesë permanente e jona. Pra ne kemi thënë listat dhe certifikatat. Dhe për këtë arsye kemi kërkuar që të implementonim një sistem i cili të ishte i imunizuar nga çdo përpjekje për abuzivizëm. Cili është ky sistem? Si zgjidhet? Sistemi, ne kemi propozuar fillimisht një certifikat të posaçme, po, që është një propozim. Natyrisht në gjithë procesin e prodhimit, shpërndarjes dhe pastaj përdorimit të administrojë nën kujdesin e KQZ-s, duke qenë se ky është një institucion ku palët janë të përfaqësuara nëpërmjet antarëve që fillimisht janë propozuar nga partitë politike. Dhe natyrisht do të kishim të bënim me një proces i cili ishte i barabartë për të dy palët dhe i kontrollueshëm nga të dy palët.
Partia Demokratike deri dje e ka kundërshtuar këtë opcion. Ky është versioni opsioni parë, sepse opsioni i dytë cili është? Ndërkohë ne përsëri sot kemi lëshuar një opcion të dytë, i cili është kthyer nga certifikat e posaçme, kemi thënë regjim i posaçëm për certifikat. Që do të thotë? Që do të thotë që ne le të përdorim certifikatat aktuale që posedohen, janë prodhuar nga Ministria dhe nga enti përkatës, por e gjithë procedura e lëshimit dhe përdorim të këtyre certifikat të ketë disa procedura të veçanta. Që janë? Nga pikpamja teknike mund të them së pari që ai personi që merr një certifikat të tillë duhet të regjistrohet në një regjistër të veçantë. Po ai që ka. Në mënyrë që ky regjistër të disponohet pastaj nga komisionet zgjedhore që të jetë procesi shumë më i kontrolluar. Po ai që ka certifikat. Dhe natyrisht do të ketë disa elementë të veçantë kjo certifikat, pra kjo që përdoret aktualisht, në mënyrë që të mos jetë e abuzueshme dhe e përdorueshme nga trafikantët e votave. Po ata që kanë certifikatin. Sigurisht që ka element teknik, akoma Partia Demokratike nuk e ka konsideruar. Ne shpresojmë që nesër të zhvillohet negociat, po them e tipit teknik më shumë, sepse çështja është teknike. Politike e bën çështjen vetëm vullneti politik mbrapa. Po ju shpreh sot në vendshtypi që mungon vullneti politik. Cila është arsyeja sipas jush? Ose ku e shihni këtë mungesë vullneti? Unë mendoj që me sa duket Partia Demokratike e konsideron sistemin aktual të certifikatave si një atu për të fituar zgjedhjet. Domethënë, prandaj edhe është një nga çështjet ku nuk ka mirëbesim. Ne mendojmë që është një sistem që mund të përdoret dhe ka filluar të përdoret nga Partia Demokratike në favor të manipulimit të rezultateve. Keni informacione për këtë? Sigurisht që ka dhe informacione. Zoti Rusmajli, meqense opozita kërkon një certifikat posaçme ose një regjim të posaçëm mbi certifikatat aktuale, siç u tha, pse mos lëshoi mazhoranca në këtë drejtim? Cilat janë argumentet tuaja? Unë besoj që është e domosdoshme që dhe unë t'i referohem kronologjisë e gjërave, për të paktën për të kuptuar unë dhe ndoshta një pjesë e mirë atyre që na ndjekin, pyetjen tuaj, është e vërtet që opozita kërkon këtë gjë apo jo? Unë besoj se dilema ka për të na shoqëruar gjatë gjithë kohës që ne do të kemi debate me opozitën për këto zgjedhje. Dhe ne debatet me opozitën si kemi mbaruar akoma për këto zgjedhje. Sepse ka një piknisje problemi, ka një piknisje konflikti. Dhe piknisja e konfliktit s'është asnjëherë certifikatat, s'është asnjëherë listat e zgjedhjeve. Piknisja e konfliktit është ekzistenca ose jo e vullnetit për të marrë pjesë në zgjedhje, diçka më ndryshe, ekzistenca ose jo e vullnetit për të lejuar që në Shqipëri të zhvillohen zgjedhje. E parë në këtë këndvështrim, kronologjia më duhet për ilustrim. Unë do të isha i gatshëm të bija më njëherë dakord me zotin Majko në përshtypjen e tij se ata janë bërë të bezdisshëm për opinionin publik në përsëritjen vazhdimisht certifikat list. Dakord, janë bërë të bezdisshëm, po nuk është gjithmonë kjo, sepse s'ka qenë gjithmonë kjo. Në fillim ka qenë koha e keqe. E mbani mend? Kanë thënë që në Shqipëri nuk mund të zhvillohen zgjedhjet në dimër, prandaj duam shtyrjen e zgjedhjeve. Duhet me dojemos që Shqipëria të mos ketë zgjedhje në dimër, sepse dimri në Shqipëri është i pa durueshëm. Dhe lëshuan ishte kërkesa e vetme që shprehnin, justifikimi i vetëm që kishin atë kohë. Dhe e lëshuan justifikimin e kohës, momentin kur kuptuan që zgjedhje në të njëjtën periudhë kur i binte në Shqipëri, bile në një periudhë diçka më të keqe se sa kur i binte në Shqipëri do të zhvilloheshin në Serbi, që ka një dimër shumë të ashpër se sa Shqipëria. Nuk ecste argumenti dhe lëshuan argumentin. Jo vetëm kaq, nuk ishte parimor argumenti dhe lëshuan atë. Ja u than analistët e tyre, bëni gabim, është gaf të kapeni ke dimri për të shtyrë zgjedhjet, për të mos lejuar që të zhvillohen zgjedhjet. Dhe lëshuan argumentin. E morën çështjen nga një këndvështrim tjetër, nga një vlerësim evaziv për mungesë të standardeve, evaziv, të pa artikuluar. Nuk dije se çfarë kërkonin. Ishin duke eksploruar ku është vendosur majoranca që të qëndroj fort. Sepse atje ku majoranca është vendosur të qëndroj fort, atje nuk duhet të lëshojmë. Është argumenti, e fushim debatin në rrugë pa krye, e fushim debatin në kolaps
dhe shtym zgjedhjet. Nuk zhvillojmë zgjedhjen në Shqipëri, e imponojmë nëpërmjet antagonizmit këtë punë. Filluan me mungesë standardesh, pastaj filluan pak nga pak. Nuk ka kohë për listat. Nuk ka kohë për listat. Listat janë gati, i pengojnë që të dalin, që të shpallen. Nuk ka kohë për listat. Nuk ka rregulla për listat. Nuk ka procedura për listat, i pengonin vetë ato. Ishin ata që i pengonin, vazhdimisht. Nuk kemi marrëveshje për gjërat. Na duhet ulim tavolinë, na duhet modifikojmë kodin, s'kemi kod në Shqipëri. Nuk kanë qenë certifikatat. Kanë qenë gjithmonë gjërat ndryshme. Gjëra që ndryshme që dilin vazhdimisht ditë mas dite. Në qoftë se e mbani mend, ju jeni analisti vëmendshëm i jetës politike. Javë të tëra jemi marrë me prefektët. Prefektët nuk janë certifikat. Prefektët kanë një funksion shtetëror, i cili rastësisht që qëllonte në atë periudhë, në kohën e fillimit të vjeshtës, qëllonte që të kishte lidhje me heqjen, reduktimin, transferimin e emrave të njerëzve nga regjistri përkohshëm në regjistrin e përhershëm. Një gjë që këta e donin, e pëlqenin, por nuk donin ta lejonin që të bëhej. Dhe kur tham që administrata duhet kujdeset që ta kryej obligimin e vet ligjor, ta kryej obligimin që vjen si rezultat i marrëveshje që e kemi lidhur bashkë, e kishim lidhur marrëveshjen në fund të gushtit, thanë jo, nuk pranojmë, është manipulim mbi këqyrja. Prefekti është i juaj, s'kemi besim tek ai. Nuk ishin asnjë rast të vetëm që të provonin që ndonjëri nga prefektët në detyrë në Shqipëri të kishte ushtruar presion, të kishte abuzuar me detyrën, të kishte tentuar të lëvizte në funksionet e veta, të kishte tentuar të manipulonte listat. Jo, nuk e duam, sepse ishte mundësia për të penguar procesin, për ta vonuar atë. Gjithmonë kanë pasur një kërkesë të artikuluar me vendosmëri dhe nuk ka qenë kurrë certifikata. Ka qenë nuk duam zgjedhje. Përse? I duam në tetor të vitit që vjen, të zgjatet mandati i pushtetarëve vendor për një vit. Ka qëndruar gjatë nëpër tavolina publike dhe jo publike. Ka qëndruar gjatë dhe nëpër misione. I duam të shtohen për një vit mandati, të bëhen zgjedhjet lokale në tetor të vitit 2007. Kalkulim i pastër politik, individual apo partijak nuk e them dot këtu, nuk kam mundësinë të them, por kalkulim i pastër politik, jo ligjor, s'kishte lidhje me certifikatat. Ka zgjatur shumë kjo histori, derisa na erdhëm tek historia e certifikatave. Tani analizojmë çfarë përmbajtje ka historia e certifikatave, për të parë a qëndron problemi që shtroni. Para se të analizoni certifikatat. Zoti Majko, është vërtet që ju keni kaluar nga një argumentim në tjetrin, nga një kërkesë në tjetrën, vetëm për shtyr procesin e zgjedhjeve dhe jo për... Pa diskutim, ne kemi qenë njerëzit dhe opozita më e keqe që mund të ekzistojnë në gadishullin ballkanik, bëjtë kam përshtypjen edhe në Europë, basë edhe më gjerë, dhe i kemi bërë shumë dëm një qeverie cila është në fakt një qeveri që përfaqësohet nga ëngjëj. Por tani unë s'dua të merrem me historira të tilla të karakterit psikologjik dhe terapeutik, duke thënë që jo po ne s'donim të hynim në zgjedhje etj. Ne kemi ofruar fillimisht dy arsyetime, të cilat nuk ishin kushte, po ishin arsyetime, logjika. S'pari i tham qeverisë që në ndihmë është shumë e vështirë për të bërë zgjedhje. Me infrastrukturën që ka Shqipëria, se nuk është e Serbisë, infrastruktura e Shqipërisë, pavarësisht se dimri është aty. E kanë më të rëndë. Ta vazhdoj unë. Dhe menduam që për momentin historik që po kalonte ajo që quhet histori e Shqipërisë, opinioni, qoftë i klasës politike, qoftë edhe publik, nuk duhet të ishte orientuar në shernaja, sepse shpesh fushatat elektorale, besoj që kam mirë kuptimin e kolegëve, janë shpesh shumë të polarizuara. Pra kur diskutoi statusi i Kosovës në Shqipëri kishte mitingje ku shqiptarët do lërinin pak a shumë edhe kundër njëri tjetrit, por të ndiqen me një farë vëmendje pak më të ngritur për sa i përket situatës krijuar. Por këto ishin arsyetime, nuk ishin kushte, që duhet këto sepse këto. Nuk e di nëse kolegët e mi kanë drita në shtëpi, megjithëse shtëpinë time e kam në një pozicion deri diku të mirë afër qendrës, shpesh na ikin dritat. Megjithatë, ky është një moment tjetër dhe nuk ka të bëjë me kushtet e opozitës apo arsyetime për të mos bërë zgjedhje, ishin disa arsye të cilat vareshin nga ju dhe nga ne, por nuk ishin kushte. Por reforma zgjedhore, çështja e listave dhe afateve minimale për to, çështja e certifikatave dhe një varg problemesh tjera të reformës zgjedhore, po. Ato nuk vareshin nga ju, ato vareshin nga ne. Ato nuk mund votohen vetëm nga ju, ato do të votohen edhe nga ne.
Dhe nuk mund të bëhen vetëm nga ju, po do të bëhen edhe me ne. Pra duhet i bëjmë bashkë, sepse diskutojmë me rregullat përbashkëta brenda një sistemi ku funksionojnë të dyja palët. Dhe ditën që hymë në votim nuk jeni as ju në mazhorancë, as ne në opozitë. Jemi palë të barabarta ngarë. Aq më tepër që diskutohet pushteti lokal, një pushtet i cili edhe është, edhe nuk është i politikës, po është i komunitetit. Kështu që ne ngritëm disa kërkesa, të cilat dikur kanë qenë tuajat kur ishit në opozit, tani që erdhën në pushtet, sigurisht ka një lloj diference. Në asnjë rast, unë s'mund ta imagjinoj, në asnjë rast, edhe ky më duket se është një nga alibitë e çuditshme që kam dëgjuar dhe dëgjoj nga goja e politikanëve të djathtë që opozita nuk dashka të hyjë në zgjedhje. E pse? Sepse dashka të shtyjë mandatin e kryetarit partisë, kryetarit Bashkisë Tiranës. E pse? Sepse ky do jap ka leje ndërtimi për qëllime korruptive. E pse? Sepse pas ka ca probleme të brendshme brenda Partisë Socialiste dhe kryetari PS-s e tjerë pas kanë shqetësim. Edhe këto që kanë arsye themelore të cilat opozita shqiptare është e gatshme ta fusin në aventurë veten dhe vendin përballë procesit të integrimit, po kjo do të ishin arsye realisht naive dhe aq më tepër këto tani më kanë rënë që në momentin që Partia Demokratike dhe mazhoranca deklaruan pranimin për shtyrjen e zgjedhjeve, unë e kam deklaruar e rideklaroj opozita, Partia Socialiste është në zgjedhje. Ne hymë në zgjedhje, ne jemi në zgjedhje. Si jeni në zgjedhje? Do të thotë ne në kushtet më të shpejta të mundshme, përpara vitit të ri, miratojmë ato nene të cilat kanë elemente tyre. Ku kanë vjecur? Të vazhdoj. Ku kanë vjecur? Dhe gjithë paketa e marrëveshjes së gushtit, kushtetuta është mbyllur në Komisionin e Ligjeve, vetëm për të votuar ka ngelur në Parlament, po ashtu besoj KKRT-ja dhe Këshilli i Radio Televizionit. Diskutohet plani, domethënë varianti A, varianti B për çështjen e certifikatave, ta zgjedhin si të duan. Tani nëse ne diskutojmë çështjen e certifikatave, çështja e certifikatave është në dijenin e çdo shqiptari. Sot ne e dim shumë mirë që te rrugët Durrësit apo te Tregut Çam, ne kemi certifikata të cilat mund të falsifikohen në mënyrën më të pranueshme. Dhe me këto certifikata nuk i njohim vetëm ne si politikan, pavarësisht se shtisim me makina, njohin dhe qytetarët së të Tiranës. Ne duam që këto certifikata të mos kthehen në lubi, pra të mos kemi një krizë pas datës së zgjedhjeve, por të zgjidhim të probleme para datës së zgjedhjeve. Dhe mendojmë që këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme, aq më tepër që vjen pas firmosjes marrëveshjes së asociimit me Bashkimin Evropian. Pra, ku ne kemi firmosur kontratën me familjen europiane. Tani dikujt mund t'i duket që kërkesa për certifikata është një kërkesë e jashtëzakonshme. Po marr një shembull. Kur zotërinj të ishin në opozit, kërkuan regjistrin e përkohshëm. Nuk ekziston në asnjë vend të botës. Nuk ekziston në asnjë vend të Europës. Megjithatë, ishte kërkesa e tyre. Megjithatë, këta thoshin, ky është një kusht për të pasur zgjedhje të lira të ndershme. Megjithatë, ishte drejta legjitime e tyre për ta patur se bëhesh fjalë për zgjedhje ku do hynin dyja palët bashkë. Sot këto certifikata ngrihet një zulumëri, sikur ne duam të bllokojmë zgjedhjet e me këto certifikata po bëjmë namin. Jo më zotëri. Ne thjesht duhet të kemi zgjedhje normale që mos akuzojmë njëri tjetrin pas datës zgjedhjeve, po pas datës zgjedhjeve t'japim dorën njëri tjetrit, kush fiton vazhdon përpara, kush humbet shikon çka ka përndryshuar, kaq. Një minutë, zoti Bode, kam një lidhje nga selia e Parlamentit, nga godina e Parlamentit ku gazetarja Moza Koçiu e Klanit ka qenë sot gjatë gjithë ditës. Mirëmbrëma, zonja Koçiu. Mirëmbrëma. Si është tani aktualisht Parlamenti është i mbyllur, po cila ka qenë situata sot gjatë gjithë ditës atje? Parë në këndvështrimin tuaj, jo thjesht deputetëve që janë sallë. Në fakt, duhet thënë se pavarësisht se një ditë më parë, deputetët kanë qëndruar deri vonë, duhet thënë gati rreth orës 1 të mëngjesit në Parlament, një natë më parë, pra pa arritur një kompromis, duhet thënë që kanë qenë të shpejt në mëngjes. Të paktën deputetët e opozitës janë drejtuar selisë së kryesisë së Kuvendit që në orën 9:30 në pritje të një kompromisi me mazhorancën, të paktën kështu kanë deklaruar. Diku nga mesdita, duke patur që pritja ishte e kotë, kanë dalë dhe kanë bërë një deklarat duke thënë që mazhoranca nuk po i përgjigjet interesimit të tyre për kompromis dhe duke, le të themi, paraprirë disi tërheqjen e tyre në lidhje me certifikatet e posaçme, por pa artikuluar shumë qartë, duhet thënë. Zonja Koçiu, cili ka qenë thelbi i negocimit djeshëm? Thatë që është negociuar 7 orë. Në fakt, 7 orë, deputetët kanë qëndruar në Parlament një lloj si edhe sot.
që seanca duhet fillonte në orën 5 dhe të paktën deri në 6:30 të gjithë deputetët kanë qenë në kafenenë e kuvendit. E njëjta situatë ka qenë edhe dje. Rreth 20 minuta vetëm palët kanë tentuar që të bien dakord, socialistët kanë këmbgulur në qëndrimin e tyre se kërkonin certifikata të posaçme, majoranca nga ana saj ka qenë e irrituar duke u shprehur se nuk mund të lëshohet. Ku përqendroheshin nga informacionet dhe perceptimi juaj? Ku përqendrohet thelbi i mosmarrveshjes? Me sa duket se për tej datës që ishte një, le të themi, çështje që u ka përcye, të paktën opozita ka insistuar sërish edhe dje në kërkesën për certifikatat posaçme. Madje ka qenë zoti Majko, i cili ka deklaruar për media se mjaftonin 3 ditë dhe 70.000 euro që certifikatat e reja të prodhoheshin. Pra vetëm certifikatat duket se janë pengu që mbajnë. Pikërisht, unë këtë pyetje ja kam drejtuar sot zotit Majko dhe besoj duhet i kujtohet para 1 ore. Unë e pyeta nëse çështjet e tjera teknike që mendohen të negociohen nesër para dreke, përveç çështjes certifikatës e cila u zbardh tashmë, a mund ta mbajnë peng sërish një marrëveshje dhe zoti Majko më tha jo, sepse janë gjëra teknike të cilat janë diskutuar dhe paraprakisht. A është lënë një seancë tjetër zonja Koçiu për nesër apo tashmë u mbyllën? Është lënë një seancë për nesër në orën 17 me idenë që para dreke mund të ketë negociata dhe të sqarohen të gjitha këto probleme teknike dhe pas dreke, nëse vullneti është i të dy palëve, të gjitha ndryshimet në kod dhe në kushtetut të miratohen. Ju falenderoj për këtë lidhje megjithëse një orë të vonë nga selia e Parlamentit. Faleminderit. Po kaloj përpara se të rikthehem përsëri për diskutuar në studio dhe për të pyetur 2 nga pikpyetjet themelore, do të thoya që zoti Bode të fliste më pas, që përse certifikatat janë problem sherrri, a mund të vidhen votat me certifikata dhe a mund të ketë një zgjidhje për certifikatat, me sa duket po mbetemi tek problemi i certifikatave. Le të kalojmë te spotet publicitare dhe rikthehemi përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Të nderuar teleshikues, jemi rikthyer sërish në këtë debat improvizuar i cili ka lindur si pasojë zhvillimeve të 24 orëve të fundit të Parlamentit e Shqipërisë, kur është bllokuar sërish një konsensus i mundshëm për ndryshimet në kodin zgjedhor dhe për votimin e kodit të ri zgjedhor dhe për vendosjen përfundimtare të datës së zgjedhjeve lokale që përsëri ka mbetur pezull si pasojë mosmarrveshjeve midis majorancës dhe opozitës. Sikurse e thash dhe në fillim të emisioni, intervista e planifikuar sot me shkrimtarin e njohur Dhjetor në cilin e rrëfen jetën e tij do të transmetohet javën e ardhshme në datën 4 janar dhe ne kemi hyrë në një emision që sikurse thash reflekton mosmarrveshjet e 24 orëve të fundit, madje të 4 përfaqësuesit që kanë mbritur sot në studio vinë nga salla e Parlamentit dhe nga negocimet atjeshme. Zoti Bode, por i kthehem edhe një herë problemit certifikatave për ta sqaruar për pjesën më të madhe të shikuesve. Pse Partia Demokratike ka vendosur që t'i qëndrojë dhe mos aprovojë një nga planet A dhe B, i quajti zoti Majko, të opozitës? Tani, unë e thashë pak më përpara, certifikata tani është elementi i fundit i justifikimit për të qëndruar larg zgjedhjeve, ose për të treguar se vërtet kanë arsye të qëndrueshme, prandaj nuk po i afrojnë me shpejtësi procesit. Në fakt, ne mirë kuptojmë përpjekjen e opozitës për të qenë e garantuar në proces. Por certifikatat jam i bindur dhe një herë që është thjesht një artific, një justifikim. Nëse bëhet fjalë për certifikata dhe problem me kartat e identitetit njerëzve, këto ndodhin në Tiranë dhe ndodhin në Durrës. Të dyja bashkitë janë bashkitë drejtuar nga 2 kryetar socialist bashkive. Njëri është kryetari i Partisë Socialiste. Dhe në një kuptim, gjithë administrata që ka të bëjë gjendjeve civile është në varësinë e këtyre kryetarëve apo të njësive bashkiake në Tiranë. Është pak absurde të mendosh që Partia Demokratike apo majoranca ka manipuluar me këta punonjës për të prodhuar certifikata të pavërteta, për të prodhuar certifikata që t'i ketë si rezervat për të votuar në mënyrë jo legjitime në procesin e zgjedhjeve. Problemi, mendoj, është pak më i thellë dhe unë ja bashkoj me argumentimin dhe arsëtimin që bëri zoti Rusmajli. Procesi është tepër i gjatë. Ne nuk duhet të merrem dhe unë injoroj për veten time gjë justifikimet që cilat zoti Majko mundoi të përmendi këtu. Pra hamendjet pse nuk ka interes për të futur në proces opozita. Mbase është mallkuar në datën që vetë opozita caktoi kryetarin e opozitës si kandidat në Bashkinë e Tiranës. Çfarë më thënë kjo? Mbase në motive nga arsye nga më të ndryshme që dinë ata që janë edhe për llogaritje politike, por kjo është evidente dhe është një çështje e dukshme. Të pretendosh për të prodhuar një certifikat speciale. Do thotë të nxjerrësh jashtë funksioni dokumentat e identitetit me të cilat kryhet sot veprime
nga më të ndryshme, pronësore, pasurore, trashëgimie, parash e tjera. Këto janë dokumentat me cilën funksionon Shqipëria dhe janë ligjor, qoftë letër njoftimi, qoftë pasaporta, qoftë certifikata. Ideja për të prodhuar certifikata speciale në kohën kur dihet publikisht që rreth 70% e popullsisë nuk disponon as pasaport dhe as letër njoftimi, do të thotë që 70% e popullsisë Tiranës ta çosh në zyrat e gjendjes civile, të cilat ne kemi të drejtë të paramendojmë se do të bllokojnë në mënyrë selektive lëshimin e certifikatave për ata persona që ato do i konsiderojnë se nuk janë mbështetës dhe votues të kryetarit të Bashkisë Tiranës, kryetarit të Partisë Socialiste. Pra, mendojnë ne kalojmë në anën e kundërt. A duhet garanci për procesin? Sigurisht. Ne kemi dhënë dakordsinë. Ta çoj deri në fund rrethëtimin. Ne kemi dhënë dakordsinë në korrik të vitit të kaluar. Ka patur certifikata të prodhuara falso. Dhe kanë qenë pa shënuar numrin e gjendjes civile që ka lëshuar certifikatën. Dhe kush ishte zgjidhja që u dha nga OSB-ja, Odiri? U dha një zgjidhje që bashkë me certifikatën, që nuk ka ekstremitetet e gjendjes civile që ka lëshuar certifikatën, të përdore një dokument tjetër shoqërues, një dokument me fotografi, që ishte kartë studentja, një patenta, një dokument tjetër legjitim, ligjor, zyrtar, që mund të vërtetonte identitetin e personit, krahas kartës. Kemi ofruar variante të tjera, por jo për të larguar dhe për të penalizuar 70% popullsisë, i themi do të vini detyrimisht të merrni certifikata. A ka statistika zoti Bode se sa shqiptar votojnë me certifikata? Unë nuk e di me saktësi dhe nuk marr përsipër të deklaroj këtë, por duket qartë domethënë. Këtu do të jetë pretendimi për të çuar një proces pa konsensus. Dhe këtu është problemi. Ne do të abstrahojmë nga argumentat në thonjza apo justifikimet që nxjerr opozita për të bashkangjitur procesin. Është e para herë që politika nuk prodhon konsensus për procesin elektoral. Kanë qenë kohë shumë më të vështira. Kanë qenë periudha tepër të vështira dhe ne kemi gjetur mirëkuptimin. Kemi dalë në opozit përmes një rebelimi dhe jemi bashkangjitur proces. Jemi mohuar në përfaqësimin ton të barabartë absolutisht. 6-1 kemi qenë diku në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kemi qenë pjesë e procesit, nuk kemi ikur nga zgjedhjet. Kemi qenë 5-2 në përqendrat e votimit. Absolutisht kemi marrë pjesë në zgjedhje. Jemi larguar nga procesi, nga faza e dytë, nga raundi i dytë i zgjedhjeve dhe komisionerët tani kemi çuar për të vazhduar procesin dhe për të mbyllur procesin. Por ideja për të lënë vendin pas zgjedhje është një ide tepër djallëzore, që sigurisht nuk penalizon vetëm qeverinë, por në radhë parë penalizon vendin, nisur nga faza dhe proceset në cilët ai ndodhet. Dhe këtë jemi duke kërkuar opozitës, të bëhet pjesë e procesit, të lërë me janë interesat personale, politike të një individi apo të një individi tjetër. Unë mendoj që të thuash që një opozit nuk do të hyjë në zgjedhje është absurde. Ne edhe në ditën kur humbëm një vit e gjysmë përpara kemi qenë në shumicë nga ana matematikore karshi Partisë Demokratike. Por po kthehem edhe një herë tek ajo që shtroi kolegu. Domethënë, ajo që quhet si kërkesa e tmerrshme e opozitës, certifikata e posaçme. Zoti Majko, nuk është një mohim si mund të vidhen votat me certifikata. Të vazhdoj. Nuk është një mohim për certifikatat ekzistuese, për ato të pronësisë, të lindjes, vdekjes etj. Absolutisht. Certifikatat në natyrave të tilla ekzistojnë në vende të tjera të Europës. Bile quhen ato certifikatat e votimit. Ekzistojnë, ka një përbojnë të drejtim. Megjithatë, duke u qenë se u krijuar kjo fryma që opozita me këtë certifikatën e veçantë të tmerrshme do të bllokojë zgjedhjet, s'do të hyjë në zgjedhje, do të bllokojë integrimin e Shqipërisë këtu, atje, historira të çuditshme me djaje, me ëngjëj, ne thamë, dakord, të zbatohet me certifikatat që ekzistojnë. Tani jo, sepse duke kërkuar regjim veçantë, duke qenë se socialistët kanë drejtojnë një pjesë të madhe të pushtetit lokal, ata do të menaxhojnë shpërndarjen e certifikatave dhe do t'u japin atyre që votojnë për kryetarin e partisë. Arsyet tona është mirë t'i shpjegojmë, ne ata zotëri shpjegojnë aty. Po është ndonjëherë mirë t'i shpjegojmë, është mirë t'i shpjegoj, sepse janë kaq naive dhe duhet shpjeguar publikut që arsyeja pse ju nuk pranoni çështjen e certifikatës apo propozimin ton është se mos ata të gjendjes civile nuk u japin certifikata ata që nuk votojnë për e dramën e Partisë Socialiste. Po ç'është kjo?
Po ju pse si Ç'është kjo? certifikata? Të thuash në Shqipëri që certifikatat nuk falsifikohen, këto që janë aktualisht, është akoma më naivitet. Si vidhet me i certifikat falsifikuar? Keni një kamera vëzhguese shumë të mirë dhe ka bërë disa emisione, çojeni tek rrugët Durrësit të Tregu Çam, ju tregojnë ata me hollësi se si falsifikohet dhe se si falsifikohen dokumentat në Republikën e Shqipërisë. Ajo që ne po kërkojmë sot, më zotëri, është që të garantohet një regjistër i cili do të vendoset pranë komisioneve të votimit, të cilët do të kenë listën e njerëzve që kanë marrë certifikat për të votuar ditën e votimit. Po ata që e kanë, përpara mund ta përdorin? Çfarë të merri ka këtu që pas kësaj u fshika një skenar i opozitës për të mos marrë pjesë e për të shkatruar këtë vend etj etj. Ç'është më kjo? Pse duhet krijojmë ne një tragjedi të madhe, e cila në fakt është një komedi, për të thënë që opozita e mallkuar e këtij vendi nuk dashka zgjedhjen në Shqipëri. E pse? Sepse këtu në mes të Europës ne po kemi guximin, kërkojmë certifikata të cilat mundësisht të ulin koeficientin e falsifikimit. Dhe tani na thonë se shiko, ne kur ishim në opozit na bët këtë, na bët atë. Tani ne nëse do kthehemi 15 ditë nuk po kthehemi. Atë thash, mos të kthehemi në histori të shkuara. Ka shumë arsye. Por ne kemi gjetur motive për të bashkangjitur në proces. Tani nëse dhe juve nuk doni të gjeni asnjë motiv për të bashkangjitur në proces. Është problemi. Mua dikush sot më thotë që doktor Sali Berisha është një ëngjëll përballë kutisë votimit, sigurisht do të mendohesha pak gjatë për të thënë përgjigjen po apo jo. Megjithatë, sot nuk kemi mbledhur për këtë. Unë mendoj që ne kemi nesër një negociat për të bërë dhe në vazhdim për ta mbyllur këtë çështje, certifikatat nuk janë një tmerr pafund që opozita apo ju do lënë këtë vend në mes katë rrugëve. Është qesharake që për 5 thot populli, ne t'i themi njerëzve që nuk duhet të shkojnë në votim ose këtu po bëhet nami. Ne po kërkojmë zotëri në certifikatat që ekzistojnë të ketë një regjistër dhe një vull që është për votim. Çfarë mohimi ka këtu? Çfarë të merri ka këtu? Më fal. Unë jam dakord me ju. Zoti Blendi ju bëri të dyve disa herë pyetjen. Këta që i kanë marrë certifikatat, do të vendë marrin prapë certifikatat të tjera? Nuk i datë përgjigje. Dhe këto certifikata janë marrë me këto kushte dhe me këto rregulla. Ka një verifikim bërë nga OSB-ja në Shqipëri për gjendjen për atë alarm që hapët ju disa muaj më parë për certifikata false etj etj. Dhe ka një procedurë tërësisht ligjore, cilësojnë certifikatat me regjistër, siç thoni ju, me firmë të marrësit të certifikatës e tjera. Po bukur shumë. Çfarë ka? Pra, përderisa ekziston një rrugë, domethënë procedurë ligjore, e saktë, transparente, e kontrollueshme për lëshimin e certifikatave, nuk ka ndonjë arsye për ta ngritur dhe për ta bërë këtë një çështje që mund t'ju çojë ju në mosmarrje pjesë në zgjedhje. E para, e dyta. Certifikatat kanë element sigurie dhe mund të falsifikohen. Po ju e dini shumë mirë që kanë filigram, sikurse kanë të gjithë element sigurie, sikurse kanë dhe parat, sikurse kanë dhe valuta. Por në asnjë vend dhe në asnjë kohë në Shqipëri nuk ka ndodhur që tregtarët të mbyllin dyqanet pse diku janë falsifikuar disa kartë monedha. Dhe për 10 certifikata apo 100 certifikata që mund të jesh falsifikuar në treg, këto nuk përbën arsye për të thënë që ne nuk do marrim pjesë në zgjedhje, sepse është falsifikuar. Nuk do shesim, do thonë tregtar, nuk do blejmë, do themi ne. Ridvan, kush ta ka thënë që ne nuk do hym në zgjedhje më zotri? Kush ta ka thënë më zotri? Po çfarë po ndodhet atëherë? Pse nuk vini votoni atë? Jemi kot këtu atë. Keni zmerruar gjithë publikun. Atë jemi kot këtu. Po ç'është kjo strategji më shumë që ky është tema se nuk kuptoj. Ore zotri. Pse nuk vini votoni atë amendamentet që keni propozuar? Lam kokrën e namit përballë publikut më burr. Po ç'është më kjo histori tani? Se nuk u dashka, nuk doni të vendoset një vul atje për të thënë që është për zgjedhje. Çfarë të keq e kam? Çfarë ka mor buri thot? Ç'është ky tmerr pafund që ne pas kemi ca njerëz tek gjendjet civile që nuk do i japin demokratëve, po do japin vetëm socialistëve. Po ç'është më kjo? Ç'është më kjo ku jetojmë në çfarë? Ja pra që dashka një vulë e dytë për kjo është për problem. Ata çoni edhe pasaportën time një vulë e dytë që është për zgjedhje edhe kaq. Blendi, nëse konflikti do të ishte vetëm teknik, atëherë do të ishte normale që ne këto 2 ditë që kemi bllokuar sepse opozita nuk do të hyjë në zgjedhje, atëherë do të ishim ulur në tavolinë për të zgjidhur këto konflikte teknike. Pra problemi me sa duket qartë që nuk është teknik. Sepse ka një makineri që falsifikon proceset zgjedhore dhe dihet se cila është kjo makineri. Cila është kjo makineri? Përderisa certifikatat janë të falsifikueshme, është shumë e lehtë që kjo makineri ti përdor. Dhe nuk është fjala për certifikatat. Nuk janë të falsifikueshme, janë me element sigurie. Një minutë. Nuk janë të që kanë falsifikueshme, lëshuar zyrat e gjendjes civile për qytetarët e ndershëm dhe për hallet e tyre.
është fjala për makinerin që falsifikon zgjedhjet. Si falsifikohet, pra këtë më thoni? Si? Që i merë certifikatat, Si manipulohen? jo vetëm nga i tregu i rrugës, por edhe nga tregu politik, për t'i përdoru qëllimisht, që do të thotë, në listat e zgjedhjeve ka me 10 zgjedhës të cilët nuk janë prezent në Shqipëri, të cilët janë emigrantë dhe nuk vinë për të votuar, se janë në Shtetet Bashkuara, mund të jenë në Greqi, në Itali. Janë jashtë Shqipërisë, pa Dhe makineria e falsifikimit të votave i merr pikërisht këtë listë personash, falsifikon certifikatat me fotografit e antarëve të ekipeve që falsifikojnë proceset dhe voton qendër për qendër për të manipuluar procesin. Ne për këtë po flasim pikërisht për këtë pjesë të përdorimit të certifikatave në mënyrë abuzive. Nuk po themi që të mos përdoren më certifikatat për allegjin që kanë transaksione financiare, që duan të legalizojnë shtëpit, që kanë probleme me gjykatat e tjere. Absolutisht. A ekziston një rrezik i tillë që ky manipulim mund të diktojë rezultatin e zgjedhjeve, zoti Koçi? Sigurisht që ekziston. Ju e dini shumë mirë që ka zona elektorale, ka njësi elektorale në cilat rezultati është shumë i ngushtë. Ne kemi raste kur fitohet dhe me një vot, pra, më shumë ose më pak. Kështu që problemi shumë i thjeshtë dhe këtë duhet kuptojnë politikanët dhe ekspertë e Partisë Demokratike për të kërkuar një zgjidhje. Dhe ne po themi, kërkojmë një sistem i cili të jetë i imunizuar nga mundësitë dhe hapësirat për abuzivizëm, që të mos kalojmë pastaj në akuza konkrete. Pra është çështje mosbesimi. Sigurisht është çështje sepse sistemi nuk garanton besim. Zoti Ferziu. Zoti Rusmajli? Reagimi me një herë shëmimi tani është që kjo që u tha, deklamimi tanishëm, leximi i gazetës Zëri i Popullit është banalitet. Puna është që unë kam nevojë ta shpjegoj pse është banalitet. Do të thotë që unë kam nevojë për kohë që të ma gordoni. Është banalitet. Me njerëz që respektojnë fjalën. Pse është banalitet? Ja u shpjegoj pse është banalitet. Zotrinjt thonë, neve nuk kemi besim ke qeveria që të menaxhojë certifikatat. Duhet ja lëm këtë një strukturë tjetër të ndryshme nga qeveria. Por nuk thonë për asnjë sekond që zoti certifikatave në Shqipëri, i tillë është sistemi, është pushteti lokal, nuk është qeveria. Qeveria s'ka lidhje me certifikatat. Qeveria menaxhon tenderin për prodhimin e dyne. Dhe tenderi për prodhimin e certifikatave është transparent. Zotrinjt thonë që jo, të mos ta prodhoj qeveria, ta prodhoj KQZ-ja, se qeveria manipulon. Dakord deri këtu? Po. Mirë, në qoftë se që kjo qeveri ka që poshtër, manipuloka, çfarë do ta pengoj këtë qeveri që të marrë certifikatat e KQZ-s dhe t'i printoj diku tjetër në të njëjtin model? Kush do ta pengoj këtë? Nga manipulimi. Kush është ai mekanizëm që bë? Kush është plani A apo plani B që do ta bëj këtë? Varianti A apo varianti B? Në qoftë se qeveria pas ka vullnetin për të manipuluar, nuk ka fonde qeveria që të printoj pa tender ose me tender, certifikata të të njëjtës formë, të të njëjtës madhësi, me të njëjtët elementë sigurie? Ja pra që nuk i qëndron logjikës. Është banalitet pretendimi. Tani të themi, mekanizmi është i tillë që çon në manipulimin e certifikatave që lëshohen për njerëzit. Lëshohen 1, 2, 3, 4, 5, 10. Por, çfarë ndodh? Listën e zgjedhjeve ka pushteti lokal, është në dorë të tij. E harton pushteti lokal, bazuar në regjistrin themeltar. Certifikatat i lëshon pushteti lokal, bazuar në regjistrin themeltar, mbi të njëjtin dokument. Nuk mund të lëshoj certifikata të ndryshme nga ato të listës. Zotrit thonë, ne s'kemi besim, se jeni makineri manipulimi. Ne u themi, a verifikojmë pak se si janë procedurat, a shkojmë kontrollojmë pak se çfarë ndodh me rregullat e këtij shteti, me garancit e këtij shteti, me regjimin e menaxhimit certifikata, thonë, jo, nuk na duhet kjo. Ne jemi opozit. Ne kemi të drejtë të dyshojmë, të jemi mos besues, kaq është e mjaftueshme për ne. Zotrinjt në të gjithë pretendimin e vet deri më sot nuk kanë dhënë një fakt të vetëm. Nuk kanë shpjeguar një ngjarje të vetme. Nuk kanë dhënë një provë të vetme. Nuk kanë nxjerrë një certifikat vetëm. Na thuhet këtu që ke rruga Kavajës apo rruga Durrësit mund të marrësh certifikata falso. Do të thotë, dokumentat janë origjinal, fleta e certifikat, formati origjinal, po i plotësuar me identitet të rrem, ke rruga Durrësit. Po certifikatat që të prodhojnë këta, mund të falsifikohen?
u dashkën për t'i prodhuar si shtet $75.000 dhe 3 ditë punë. Sa dollar duhen dhe sa ditë punë për t'i falsifikua ato certifikata? Ke rruga e Durrësit apo e KVA-s? 5 cent dhe 1 orë punë? Pra nuk është përgjigja për frikën ajo që thonë këta. Nuk ka lidhje logjike me çështjen. Është tjetër kund, muhabeti. Flet tjetër kund lepuri. Dhe këtë neve duhet të përpiqemi ta zbulojmë dhe t'ja u shpjegojmë shqiptarëve. Prandaj analiza bëhet duke e kapur nga një kënd vështrim tjetër. Pse nxirret problemi dhe çfarë pasojash ka problemi ke njerëzit. Zotëria tha, ne e kemi të zgjidhur çështjen, do hyjmë në zgjedhje, sepse kemi ofruar planin A ose planin B. Dhe ta zgjedh qeveria këtë doj, A apo B. Por zotëria nuk thot që nga A-ja deri ke Z-ja, të gjithë planet e tyre janë një. Nuk kanë asnjë lloj dallimi, sepse janë në çfarë lloj forme që paraqiten certifikat e posaçme e lëshuar 2 muaj para zgjedhje për të paktën 500.000 shqiptarë. Le ta analizojmë pak çfarë do thotë. Është gjithmonë certifikat e posaçme. Që kur thuhet që duhet prodhuar re tani dhe duhet ta menaxhoj KQZ-ja, t'ia çojë të njëjtave struktura që i shkojnë certifikatet zakonisht, pushteti vendor, që të bëhen prapë zotër të tyre. Që kur thuhet kështu, që kur thuhet që të ndryshojnë element çfarë të keq ka, ta përdorim këtë certifikat, formatin, jo këtë certifikat, po t'i vëmë një fotografi të re që s'është parë gjykundin në Shqipëri. Pra do të thotë që njerëzit marrin një dokument të ri, jo atë që disponojnë. Po ashtu kur thonë, ç'të keq ka, përdorim këtë dokument, po i vëmë një vul të re. Vul, e tha dhe tani zotëria. I vëmë një vul, çfarë problemi ka? Certifikata është po ajo. Jo, nuk është po ajo. Është një gjest, po unë po e quaj, le të ma bëjnë halal këta zotërit, është një metodë shumë e ulët për të përjashtuar shqiptarët nga zgjedhjet. Prandaj ne kundërshtojmë. Dhe po e shpjegoj se si ndodh kjo punë. Ju bët pak më parë një pyetje. Ore, kush është raporti midis shqiptarëve që disponojnë pasaporta dhe shqiptarëve që disponojnë certifikata? A e dini që zotërit nuk e kanë interesin për atë? Nuk kërkojnë që ti investigojmë. Kush janë individët e listës së zgjedhësve që kanë pasaporta? Kush janë individët e listës së zgjedhësve që nuk e kanë? Po ju them unë, kush është dallimi midis të pasurit pasaport si dokument identiteti dhe të pasurit certifikat si dokument identiteti? Shumë i thjeshtë. Pasaporta kushton 15.000 lek. Certifikata kushton 500 lek vjetra. Ky është dallimi. Tani për ta pas si dokument identiteti, ju vetë, çfarë do preferonit? Ta harxhonit 50.000 lek apo ta harxhonit 500 lek? Ky është dallimi midis shqiptarëve. Pasaporta është dokument për jashtë shtetit që nevojitet për një qëllim të caktuar, që në Shqipëri, për shkak të rrethanave tona, përdoret dhe për të vërtetuar identitetin e njerëzve. Ndërkohë që dokumenti i identitetit është certifikata. Shqiptarët kanë dhe përdorin masivisht certifikat se kushton 500 lek. Çfarë duan të bëjnë zotërit? Duan që 2 muaj para zgjedhjeve të i lejnë shqiptarëve vetëm një opsion. Në doni të votoni, duhet vini ke kryetari i komunës ose i bashkisë që të merrni certifikat. Kjo do të thotë që të përjashtohen masivisht shqiptarët, sepse unë besoj unë dhe kushdo tjetër do preferonte më mirë të flinte gjumë atë ditë sesa të rrinte me ditë të tëra të kërkonte një certifikat. Është krejtësisht normale. Sa persona i kanë këto certifikata të gatshme? Të paktën 500.000 shqiptar sot, në qoftë se zbatohet plani A ose plani B, do të detyrohen që të shkojnë, për të votuar, do të detyrohen të shkojnë përpara kë kryetari i komunës ose bashkisë. Po kush është e keqja tjetër? Nuk po diskutojmë faktin që shteti pengon me artific, me mekanizëm artificial të drejtën kushtetuese të shqiptarëve për të votuar. E keqja tjetër është që ka mundësi seleksionimi kryetari i bashkisë, që rastësisht është dhe kandidat, për të zgjedhësit e vet. Sepse ka të gjithë mundësinë që ti thot atit që nuk i duket burri mirë, ti thot nuk i pëlqen, ti thot jo ty s'ta japun certifikatën. Ti do shkosh ke, po ja ta shpjegojmë kush është mekanizmi. E bëjnë sot këta zotërit. E kanë bërë dhe në 2005. Shumë i thjeshtë. Ti do shkosh ke kryeplaku. Ti do shkosh ke i plotfuqishmi lagjës. Ti do shkosh ke përgjegjësi i pallatit. Du një vërtetim prej atit përpara se sa të lëshoj certifikatën. Nuk më mjafton e dhëna jote në regjistër. Du dhe këtë gjën. Pastaj duhet shkosh në rajon policisë të marrësh një vul, etj. Mekanizëm administrativ burokratik për të seleksionuar zgjedhësit. Të shkosh 2 muaj para zgjedhjeve, ti detyrosh shqiptarët të paraqiten në bashki që të marrin certifikat, të marrin vul, të marrin fotografi të re, ta presin kështu apo ta presin ashtu, do të thotë të vendosësh mekanizmin e marrjes së lejes për të votuar.
Dhe mekanizmi i marrjes lejes për të votuar nuk është pa në historinë e demokracisë botërore asnjëherë. Na e nxjerrin zotërit për herë të parë, thyej në rekord në botë. Zoti Majko. Sapo dëgjuam përfaqësuesin e qeverisë, i cili përfaqëson dhe ekzekutivin, domethënë. Dhe ai shfaqet i tmerruar nga kryetarët e komunave që s'do japin certifikat. Jo, nga kryetari i Bashkisë Tiranës, ka një hall të madh. Ky është problemi. Ka një hall të madh zotëria. Ai është vetë djalli, Ore nuk e di unë djall apo ku di unë. Ka hall. Të vazhdoj. Nuk e di unë. Mor po hall, Ju lutem, vazhdoj. Ka hall, hall përgjithsisht është ata që bërtasin edhe kur s'kan hall. Dakor. Tani problemi që shtrohet këtu është ne diskutojmë për një certifikat e cila do të prodhohet nga qeveria, do të shpërndahet nga ajo, do të menaxhohet nga ajo. Jo. Ta vazhdoj. Dhe këtu më zotëri shtrohet problemi për një vul. Ju jeni të shqetësuar, deri më sot nuk është akuzuar në një kryetar komune a bashkie socialist se nuk ka shpërndar certifikata. Mbase ka ndodhur e kundër, ta them drejtën, nuk më ka vajtur mendja me kaq hollësi se mund ndodhin tilla manipulime, të them të drejtën. Dhe shpesh atij që shkon në mendje. Nuk ja u ha njëri këtë gjë. Për manipulime me thënë drejtën. Nuk ja u ha njëri këtë gjë. Nuk është naivitet kjo që thosh. Është demagogji. Zoti Rusmajli, lutem. Kur e besoj që pande flet me sinqeritet. Do më lësh të flas. Problemi është se nuk varet nga pande gjithçka. Tani problemi që po shtrojmë është ju zotëri jeni të shqetësuar se dikush do t'i pengojë këta njerëz për të marrë këtë certifikat apo për të marrë këtë lloj vule. Do t'i pengojë në mënyrë selektive. Do t'i pengojë në mënyrë selektive. Po hajde more bëjmë kodin zgjedhor, çfarë të doni ju me vëzhgimin më të tmerrshëm të mundshëm që nuk do lejoj asnjë kryetar që do mund të jetë kandidat përsëri, që mund të ketë një vëzhgim bipartizan e çfarë rregullash doni ju. Ne po kërkojmë zotëri certifikata që i prodhoni ju, i menaxhoni ju, qeveria jeni ju, keni prefektët, keni pushtetin, i keni të gjithë mekanizmat, keni policin në dispozicion. Tani çfarë po kërkon kjo opozitë që juve ju tmerron se do manipuloj? Ore, sinqerisht e mendoni që opozita i bën këto propozime për të manipuluar zgjedhjet? Ju po përpiqeni të bindni shqiptarët që propozimet e opozitës janë për të manipuluar zgjedhjet nga opozita. Ore, çam këto naivitete që sillni sot në ekran përballë njerëzve. Zoti Majko, a kuptoni që arsyetimi juaj për t'ju thënë njerëzve që këta duan të manipulojnë zgjedhjet në këtë mënyrë nuk shkon më, për nuk besohet më. Arsyetimi është shumë i Mos zotëri, Juve sa po e përsëritët disa herë, nuk është e vërtetë që qeveria menaxhon certifikatat, i menaxhon pushteti lokal në Tiranë, i ka Edi Rama në xhep. Kjo është e vërteta, nuk është e vërtetë që ka qeveria. Tregojmë të vërtetën. Tani të vazhdoj. Certifikatat prodhohen nga qeveria, shpërndahen nga ajo. Tani, ne i kemi shqetësimet tona, i kemi informacionet tona. Pse nuk pranoni që ta kontrollojmë procesin? Ta kontrollojmë bashkarisht procesin. Pse nuk e doni këtë gjë? Që në Zvicër ku prodhohet hologrami, të shkojmë bashkë dhe ta shohin çfarë ndodh atje. Pse nuk e doni? Pse nuk e pranoni këtë gjë? Tani të vazhdoj. Pse shprehni vetëm mosbesim dhe asnjë të vërtetë? Asnjë fakt. Ju lutem, Zoti Rusmajli. Asnjë dokument, asnjë provë. Po në radhë. Zoti Rusmajli kërkon që nga ky moment procesi të bashkë kontrollohet. Ne pikërisht kërkojmë... Jo, po them të investigoni frikën tuaj. Unë jam dakord me këtë tonë. Të investigoni, ju keni frikë dhe keni frikë të investigoni se ju zbulohet e vërteta. Këtë po them unë. Këtë po them, jo të bashkë kontrollohet. Të verifikohet e vërteta. Si është? Të shpjegojmë përpara se frika juaj s'ka. Problemi financiar nuk qëndron fare. Hajde bëjmë certifikat, ja japim falas shqiptarëve për t'i përdorur për zgjedhje. Zoti Rusmajli, nuk e di tani, problemi është duhet ta zgjidhim shumë qetësisht. Nëse ne kemi një situatë negociuese, kam përshtypjen certifikata e posaçme që kërkoni ju nga varianti A. Zoti Rusmajli, Zoti Majko, sepse po që ka gjë thjesht sa thoni ju po zgjidhim kusht. Unë mendoj që ju dhe ne së bashku duhet i gjejmë një zgjidhje që të garantoj shqetësimin që ju keni për ata kryetarët e komunave të bashkive që mund të bllokojnë demokratët të tërheqin apo të marrin vulën e certifikatave dhe shqetësimin ton që kemi për ju se keni një sistem manipulativ me çështjen e certifikatave. Dhe kjo zgjidhet në mënyrë të dyanshme duke ndërtuar rregulla të cilat heqin frikën tuaj për atë që na takon ne dhe frikën ton për atë që u takon ju. Ju doni rregulla, doni certifikatat posaçme. Ju nuk doni rregulla, ju janë fru rregullat, ju janë fru amendimet posaçme në kod. Një sekond.
ju janë afru rregulla për menaxhimin e procesit, rregulla për shpërndarjen e certifikata, rregulla për dhënien e tyre. Regjistrat që ju kërkoni për certifikatat që i jepen ekzistojnë sot të vendosura po ju nuk doni certifikatat me posaçme. Ja si thot zotëria. Tani e tutje ta fillojmë. Po sepse çfarë ndodh në këtë vend deri tani? Nëse ka pas shtet në të vend deri tani ta anullojmë, mos ekzistoj. Mohojmë Ismail Qemalin, nuk duhet jetë ai, për shembull, nuk ka mundësi. Ta s'kan lidhje fare me Ismail Qemalin, por me qenë se ju folët për këtë çështje, zgjedhjet janë institucioni i fundit që kishte mbetur pa e goditur këta. Më thoni një institucion kushtetues që nuk e ka goditur kjo qeveri. Mos ja merr aty. Janë institucioni i fundit. Dhe për sa i përket kronologjisë së çështjes, do qëndrojmë pak. Kam një gjë për ta thjeshtuar për pjesën më të madhe të shikuesit. Me sa duket, opozita ka një shqetësim që pretendon se certifikata janë prodhuar te i masës normale, mos gaboj. E verifikueshme. Nëse po i them të dyja versionet. Ka një pretendim që këto certifikata mund të përdoren për militantë të caktuar që të votojnë në emër të emigrantëve për të përmbysur rezultatin. Kjo është eksakt. Ndërkohë që majoranca ka një shqetësim të dytë, që certifikatat e posaçme, ose ja një minut, ose të vulosura, mund të pengohen nga pushteti lokal socialist në pjesën dërmuese të Shqipërisë dhe përmes gjithë justifikimeve që tha zoti Rusmajli dhe 200-300 vetë mund mbeten pa votuar. Stop, pra jemi në këto dy gjendje. Përpara se të diskutojmë dhe një herë spotet publicitare dhe rikthehemi, e gjejmë kollaj këtë mes tyre dyjave. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë debat të improvizuar me njerë pas dështimit të seancës sot me parlamentare lidhur me mosmarrveshjet për zgjidhjen e çështjes e krizës zgjedhore që ka mbetur me sa duket peng i mosbesimit të palëve për çështjen e certifikatave. Për ta sqaruar më shumë për teleshikuesit që në këtë qertull duket sikur janë pak jashtë, problemi qëndron në një numër shumë të madh votuesish, ndoshta 50% ose diçka më tepër votuesve, të cilët në mungesë të pasaportave të udhëtimit jashtë shtetit ose të letër njoftimeve të vjetra votojnë me certifikatat e gjendjes civile. Pra ka një mosbesim për arsye se majoranca pretendon që mund votohet me certifikatat aktuale, duke gjetur një seri kushtesh për t'i bërë këto të besueshme, ndërkohë që opozita kërkon certifikata të posaçme ose një rivulosje të certifikatave që janë në qarkullim me një vulë të posaçme për të shmangur. Çështja e mosbesimit qëndron mbi faktin që opozita pretendon që ka certifikata në qarkullim ose janë hedhur certifikata në qarkullim që këtë duke u falsifikuar dhe duke vënë në dorë të militantëve të Partisë Demokratike mund votohet në emër të emigrantëve për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve, ndërkohë që përfaqësuesit e majorancës kanë një shqetësim tjetër ose mosbesimin që certifikatat e posaçme ose vula e posaçme, duket se është e njëjta gjë, mund të pengojë përfaqësuesit ose mbështetësit e Partisë Demokratike që të paisen me këto certifikata pranë pushtetit lokal që drejtohet në një masë dërmuese nga socialistët dhe kryesisht në Tiranë. Pra kemi vjedhur në këto dy pika. Si është zgjidhja? Atëherë zgjidhja që kemi propozuar ne dhe që cila është zgjidhja? Pavarësisht nga akuzat dhe dyshimi që ekziston mungesa e besimit reciprok, që është evidente dhe vrehet edhe këtu në debat që jemi duke bërë, ne kemi ofruar mundësi që opozitat ketë instrumentat mjaftueshme për të qenë pjesë e kontrollit dhe sigurisë që do të japin këto certifikata që janë shpërndarë deri më sot. Së pari një procedurat e lëshimit të bëjë qartë që janë procedura tërësisht të kontrollueshme të dhënies së certifikatave deri më sot dhe tërësisht si të thuash të evidentuara se ku janë shuar dhe çfarë ofrojmë ne shtesë plus. Po, si zgjidhet? Të gjitha certifikatat kanë qenë mjaftueshme që të kishin numrin e gjendjes civile më përpara. Dhe për ato që nuk kanë qenë me numrin e gjendjes civile, nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është nxjerrë një akt i cili kërkonte dokumenta shtesë për të vërtetuar saktësinë e certifikatës. Ne jemi që të pranohen vetëm certifikata që kanë numrin e gjendjes civile, pra që ekzistojnë me numër serie të plot dhe që janë të rregullta, që mund të vërtetohen dhe të verifikohen. E para. E dyta, ne u kemi ofruar opozitës të tjera garanci dhe të tjera mundësi. Le të vendosim penalitete për të gjithë njerëzit që kapen dhe votojnë me certifikata të falsifikuara. Penalitete që shkojnë deri në 2-3 vjet heqje lirie. Dhe një njeri që dënohet me 2 vjet apo qoftë dhe me 1 muaj heqje lirie nuk merr guximin të vit votojë për një ditë një vot për Edi Ramën apo për njëri tjetër. E treta, ne kemi ofruar si shenjë e kompromisit dhe e garancisë për opozitën
që në të njëjtën qendër votimi, domethënë në qendër votimi ku ekziston një gjendje civile, të komunës apo të njësisë bashkiake, të votohet vetëm me certifikata që janë lëshuar nga kjo njësi. Dhe jo për të eliminuar rrezikun që tha zoti Koçi, që disa me fugona mund të lëvizin nga një qendër votimi në qendër votimi tjetër për të votuar me certifikatat falsifikuara. Pra vetëm me certifikatat e lëshuara në qendrën përkatëse të gjendjes civile, që ku ndodhet njësia ku votohet apo komuna apo bashkia ku janë bashki të vogla. Pra, të gjitha këto mendoj që ofrojnë garancitë mjaftueshme për të qenë pjesë e kontrollit. Në qoftë se vërtet nuk është kjo një justifikim, unë mendoj që kjo është më e përshtatshme për të krijuar një proces të besueshëm, sesa ajo që propozohet nga ana e opozitës, që detyrojmë në Tiranë rreth 200.000 votues të shkojnë detyrimisht në zyrat e gjendjes civile, çka do thotë për shkak të angazhimeve të personale të punës, të neglizhencës, por edhe për shkak të diferencimeve të mundshme, të element fundit dhe opsion më pak të mundshëm, mundësia e marrjes një vulë të dytë apo e marrjes një certifikat të dytë në këto gjendje civile është tërësisht e bllokuar dhe zvogëluar. Pra, ne kemi ofruar të gjitha këto. Pritet dhe disa herë shtan edhe nga bashkëbiseduesit tanë këto që ne presim të vijmë të negociojmë atje. Çfarë negociojmë? Këto negociatat tona janë bërë tani legjendë dhe gjithmonë u bë rreth një vit e gjysmë që çdo negociat midis dy palëve tona përfundon me dështim. Asnjëherë me sukses. Dhe një që përfundoi me sukses, ajo korrikut, e gushtit, iku e gjitha, u zhduk pas një muaji, nuk mbeti gjë për gjë prej asaj marrëveshje të arritur. Pra, kërkohet, si thua, të qëndrohet fjalëve që i themi njëri tjetrit dhe të jemi lojal me njëri tjetrin. Ju lëshuam datën që e konsideruat të rëndësishme për formimin e trupës elektorale përmes listë zgjedhjeve dhe sigurisht që do të lëshonet këtë element që më shumë bllokon se sa ndihmon një proces elektoral të lirë dhe të drejtë. Këto masa që propozon mazhoranca, a janë të mjaftueshme, zoti Majko, për ta bërë të kontrollueshme? Unë mendoj se janë të nevojshme, por jo të mjaftueshme. Domethënë edhe ajo që tha për sa i përket penalitetit për ata që falsifikojnë me certifikata, për ne është mjaft pozitive, edhe element tjerë, por edhe përsëris dhe njëherë ne mendojmë që infrastruktura sot në Shqipëri, ku ende nuk kemi një popullsi të regjistruar, jemi i vetmi komb në Europë i pa regjistruar, me mungesë karta identiteti, certifikatat, ndoshta edhe në botë, prandaj shpesh edhe ka pas ndërkombëtar të cilët paraprakisht nuk ka kuptuar shqetësimin tonë, dhe kur jo kemi shpjeguar pikërisht të fakt të mungesës të regjistrimit, të numrit të identifikimit e kështu me radhë, të cilat në vende normale janë një standard, e them dhe përsëris që kjo është një përgjegjësi jo vetëm e kësaj pale, po edhe e kësaj pale. Por prandaj kjo është arsyeja që certifikatat në Shqipëri, në strukturën zgjedhore, në infrastrukturën zgjedhore marrin një rëndësi të madhe. Tani kanë një shqetësim këta që e kanë një shqetësim subjektiv, do të thosha unë. Spari, cili është numri i qytetarëve që votojnë me certifikata. Ne e kemi pyetur dhe ministrin e brendshëm, unë mund t'ju them kaq, ka një numër të madh shqiptarës që kanë sot pasaportat ndërkombëtare, kanë edhe pasaporta, edhe kështu dokumenta të tjera të cilat në bazë të këtij kodi që është në fuqi. Të tre janë. Po, të vazhdoj. Tre elemente. Të vazhdoj. Dhe për sa i përket elementit të certifikatës, ne mendojmë që nuk do të ketë asnjë element subjektiv të cilat do ta quajmë kështu do pengojnë një qytetar të marrë po e nis nga ajo që është edhe më ordinere të marrë një vulë. Sepse së pari ne do t'japim një kod më se të mjaftueshme për infrastrukturën zgjedhore që ekziston aktualisht në Shqipëri. Ne me këtë infrastrukturë që ju propozuat me datën 20 janar, ne do të kishim për të verifikuar listat në Shqipëri, për të verifikuar të gjitha listat, vetëm 24 orë. 24 orë, nga ora 7 e mëngjesit deri në të nesërmen 24 orë, nuk e di se çfarë mund ndodhte. Ju lutem, derisa ne këta zotrinj për të verifikuar të gjitha listat e votuesve e quajtë normale 24 orëshin, unë sa ri të kuptoj, sepse e kanë shqetësimin që një pjesë e votuesve, të cilët nuk kanë dokumenta të tjera, por duan të votojnë me certifikata, do të marrë një vulë e cila pa diskutim do kërkoj një angazhim të gjithë drejtuesve apo infrastrukturës elektorale. Pa diskutim, kjo sigurisht është e nevojshme të përballohet. Dhe në të kushte, ne kërkojmë mirëkuptimin për të ballafaquar ne për shqetësimet tona, ata për shqetësimet e tyre. Tani, kjo që ngren këta është, në filozofi, unë arrit të kuptoj. Tani, problemi është që ne rrezikojmë me propozimet e opozitës, rrezikojmë që të lënë ndonjë shqiptar i cili përton të shkojë të marrë fletën e votimit, atë certifikatën apo të vulosë certifikatën dhe
ky rrezik na rrezikon sot aktualisht që të bllokoj procesin e negociatave midis mazhorancës dhe opozitës, rrezikon procesin zgjedhor në Shqipëri, rrezikon shumë herë më tepër se sa kërkesa e një numri shumë të kufizuar, sepse unë jetoj në Shqipëri dhe arrit ta kuptoj që do ketë edhe natyra të tilla, por ju lutem të vendosni në kandar rreziqet e një grupi individësh të cilët do e kenë ose s'do e kenë mundësinë dhe gjithë problematikës që ne kemi aktualisht. Unë po e them dhe po i ritheksoj, që ne gjatë gjithë këtyre ditëve nuk është se e shikojmë veten tonë vetëm të futur në lëkurën tonë, por e mendojmë sepse e kemi pasur atë pozitë në ekzekutiv. Dhe kërkojmë brenda një logjike normale, as pak bile në disa raste as pak politike, që të ndërtojmë një infrastrukturë që të ketë garanci përbashkëta. Zotëri, në Shqipëri është falsifikuar rezultati zgjedhor që nga 92-shi deri në 2005-ën. Si është Kemi, falsifikuar? tani ne jemi në Shqipëri, por ne bëjmë politikë dhe ne dim që mbase ta prishin Hajde për tani. emisionin e Zotit. Ne e dim që në Shqipëri janë manipuluar zgjedhje. Më fal Petro. Ne e dim që ka fshatra ku votohet me fise. Ne e dim që po ne ky popull s'mund të ndrojmë popull, edhe për një pjesë tonën për fat keq ky popull nuk mund ta ndrojë. Tani të vazhdojmë. Tani në këtë histori ne kërkojmë të ndërtojmë minimalisht disa rregulla minimale që të japin garancim shumë në infrastrukturën zgjedhore. Dhe kjo që po kërkojmë nuk është ndonjë ëndër në diell. Jo, më fal, unë vetëm do të të kujtoj diçka. Kjo nuk është një gjë e paprovuar, tentativa për të çuar në një afat kohor para zgjedhor, tani 2 mujor, po më përpara e keni provuar dhe në periudhë 6 mujore, 8 mujore, qytetarët tek zyrat e gjendjes civile për të marrë dokument për zgjedhjet ka dështuar dhe ju e dini shumë mirë. Ka qenë një tentativë, ka qenë 2 tentativa në 2 raste, kur është duke paguar rreth $6 milion në të dy vlerën kumulative të prodhimit të asaj kartës së identitetit për zgjedhje, një karton i vogël. Dështoi. Ai ishte një eksperiment që dështoi. Dhe nëse ne rikthehemi tek i njëjti eksperiment që kemi provuar, po dështoi. A ka mundësi sigurisht e keni qenë kryeministër duket në atë kohë. Dhe ka dështuar për variantit A dhe B, ka një variant C opozita. Rrugët që janë provuar një herë, tentativa të dështuara, është mirë që ne mos t'i rihedhim prapë si diçka të re, novatore në një proces i cili po e përsëris edhe një herë. Për fat të mirë, domethënë kemi eksperjenca lidhur me çështjen zgjedhore. Tani ne morvlezër e dim shumë mirë që shpesh në mënyrë ritmike ne ja kemi vjedhur votat njëri tjetrit. Dhe është më mirë që ta themi këtë. Këtë radhë keni gjetur me certifikate. Ridvan në Shqipëri janë vjedhur vota. Dhe ne këtë e dim shumë mirë, nuk kemi pse bëhemi asnjë, ai ta akuzojmë njëri tjetrin për djaj. Ne duam që në ecuri fillojmë të bëjmë kartat e identitetit, të fillojmë të garantojmë disa momente të infrastrukturës zgjedhore dhe përfundimisht këto të shkreta zgjedhje të mos na vinë si luftrat e Trojës, por të vinë si gjëra të cilat pas 24 orësh ne urojmë një jetën fitoren edhe Zoti Majko, kush ka humbur. Vazhdojmë rrugën. Ju lutem, ndiqni pak vetëm logjikën. Zgjedhjet në Shqipëri mor njerëz vinë si një traumë, kur ka trauma të tjera që kanë të bëjnë, je ministri i financave, me çmimet më burr. Me problemet ekonomike. Sot ne këtu duhet i nxirrim kurrizën njëri tjetrit për problemet që ka jeta sociale sot. Merrem me histori e vullosis. Zoti Koçi, që mos veç variantit A dhe B që i quajti zoti Majko, ka një version të tretë C opozita që mund të riqet pak nga ideja e një certifikate speciale? Ne do jemi në negociate tani, mos jo po C, jo po D, jo po E. Ky këmbim mendimesh dhe opsionesh që zhvillohet këtu normalisht duhet zhvillojë në një tryezë komunikimit vazhdueshëm. Keni një vit që bëni në mendimin tim, dhe nuk është vërtet ajo që thot zoti Bode, që këtu të gjitha negociatat kanë dështuar, absolutisht jo. Që ne kemi ardhur deri këtu, do të thotë që mes vështirësive kemi arritur që të merremi vesh. Apo jo? Po. Sepse ka mbetur vetëm një çështje, e cila është një çështje e vjetër, po akoma e pasgjidhur, siç është çështja e certifikatave. Dhe mendoj që këmbimi i opsioneve nuk mund të bëhet vetëm duke patur moderator blendin, por duke këmbyer ne në tryezë komunikim me njëri tjetrin të gjitha shqetësimet konkrete që vijnë. Ata shqetësimet lidhur me opsionet që propozojmë ne, dhe ne shqetësimet tona lidhur me
mundësinë aktuale që ofrojnë këta. Unë e kuptoj... Kurse të thuash që nuk kemi çfarë të negociojmë më, ku ne kemi ofruar edhe sot një opcion të dytë për ta zgjidhur çështjen, është absurde, është ajo që thamë. Çështja e vulës. Që duke përdorur certifikatat aktuale, të ketë një proces që lidhet me atë që tha zoti Rusmajli, që hajde ta bashkëkontrollojmë dhe të vim në një sistem i cili është imunizuar dhe që ka besimin e dy palë. Kishte edhe një propozim nga zoti Rusmajli lidhur me votimin në zarf. Kjo është një zgjidhje që, domethënë, është absolutisht zgjidhje legjitime, është zgjidhje standardi, është zgjidhje e provuar, ndodh në djepin e demokracisë, vlerësimi, validizimi i votës, marrja e saj, llogaritja e saj në grupin e votave të tjera, mund të bëhet vetëm pasi të jetë vërtetuar autenticiteti i ma shpjego pak për shikuesit që nuk janë ndjeni. Votuesi që disponon një certifikat. Bën votimin, jo, s'ka rëndësi, kushdo që disponon një certifikat, bën votimin, shënon votën e tij në fletën e votimit, e merr fletën e votimit, e mbyll vetë në një zarf që i jepet nga Komisioni i Qendrës Votimit. Paraqitet përpara komisionit. Komisioni bën bashkimin mekanik të certifikatës me zarfin, jo me fletën e votimit, me zarfin nga jashtë, nuk dihet se çka. Me zarfin e mbyllur. Me zarfin e mbyllur nga vetë zgjedhësi. Dhe kjo futet në një kuti të posaçme. Në përfundim të votimit, mbasi fillojnë procedurat, komisioni domethënë grupi numërimit, komisioni KZQV-ja ku diun, përpara se të marrin votën e mbyllur në zarf dhe ta fusin bashkë me të tjerat, duhet vlerësojnë a është e rregullt, a është korrekte. Si vlerësohet? Shkojnë në zyrën e gjendjes civile dhe autentifikojnë certifikatën. Dhe kur të verifikojnë që certifikata është e rregullt e lëshuar nga ajo zyrë gjendje civile për të njëjtin person me të njëjtin identitet, shkëputet e di se ka regjistrat, është zyra e gjendjes civile. Është zyra e gjendjes civile që lëshon. Certifikata ka numër personal. Nuk ka dy certifikata që të jenë identike me njëra tjetrën. S'ka fotografi. Ka një certifikat që ka elemente vetë të sigurisë. I ka të vetë të sigurisë. Certifikata ka një element sigurie që quhet hologram. Dhe është i njëjti element sigurie që neve e përdorim për 50.000 lekëshat në Shqipëri. Tani nuk ka dalë njëri deri më sot në Shqipëri që të thotë Banka e Shqipërisë, që është zot i lekëve të këtij vendi, falsifikon 50.000 lekëshat, sepse Banka e Shqipërisë nuk e prodhon dot hologramin, nuk e bën dot falso hologramin. Hologrami prodhohet në Zvicër, ke një kompani që prodhon aq holograme sa që është porosia. Po para falso ka në Shqipëri. Dhe kjo para falso ka, po 50.000 lekë me hologram nuk e ke ti vlla. Nuk ka, s'është mundësi. Shkoj më tutje. Mbasi verifikohet në gjendjen civile. Se ekziston mundësia për falsifikimin e hologramit. Do të thotë që dokumenti është unik, nuk ka dy të tillë. Nuk bëhet dot ke rruga Kavajës dokumenti. Në qoftë se provohet që dokumenti është lëshuar nga zyra e gjendjes civile, sepse zyra e gjendjes civile mban regjistër për çdo dokument që lëshon. Rregullëri i vendosur nga ne, ja u kemi shpjeguar, nuk duan ta pranojnë, nuk duan ta besojnë. Pasi bëhet kjo, verifikohet rregullshmëria e certifikatës, merret zarfi dhe bashkohet me të gjithë zarfat e tjerë të gjetur, certifikatat e cilëve janë gjetur në rregull. Dhe këtu fillon procesi i numërimit vota. Pra këtu fillon hapja e zarfit. Sa e zgjat procesin zgjedhor ky? Kjo nuk është, domethënë, në kalkulim aproksimativ për çdo njësi. Po llogarisim që pjesa shumica dërmuese e njësive në Shqipëri janë diku rreth 5.000 votues mesatarja, ka edhe me 300 votues. Do të thotë që nga këto gjysma me certifikat, do të thotë 2.500 veta, 2.500 vota, 2.500 certifikata të verifikohen të paktën për 5 orë. Ja vlen për 5 orë? E dyta, a ka rrezik që kjo votë, edhe pse e mbyllur në zarf, e bashkëngjitur me certifikatën, mund të hapet dhe të identifikohet vota me certifikatën? Jo, nuk ka rrezik. Nuk ka rrezik, po më thoni a janë zarfet e sigurt, a mund të mbyllen zarfet në mënyrë të tillë që të mos hapen dot? Sigurisht që po. Doni t'ja u demonstroj, ju marr zarfe që janë sot në treg, që nuk hapen dot se shqyhen. Në rregull. Thjesht. Zoti Majko? Ja, për mua, për opsionin konkret, zoti Rusmajli bëri një shpjegim shumë të saktë lidhur me këtë proces që propozojnë këta për të dhënë garanci. Domethënë, certifikatën që unë e kam marrë për një çështje pronësie do e lënë zarf. Apo jo? Do e lënë zarf. Jo në zarf, bashkëngjitur me zarf. Certifikatat që unë e kam marrë bashkëlidhet, jo sipas sistemit, që disponon dokumenti jot identitet. Të vazhdoj. Po lihet aty. Po vazhdo, po mos bëj pyetje vëlla, se unë jam i detyruar të përgjigjem. Të vazhdoj. Domethënë, propozimi i Partisë Demokratike është që certifikata, që këta e mbrojnë kaq shumë se është marrë për një çështje pronësie etj,
lihet në një zarf, mbyllet, nuk mbyllet certifikata. Futet së bashku me zarfin që u shfutur vota. Jo, së bashku, jo. Po ha. Vota në zarf, certifikata jashtë. E mbështjell zarfin nga jashtë, i rri ngrofët zarfi brenda certifikatës. Por zarfi brenda jo certifikata brenda zarfit. Ashtu. Atëherë në një kuti të veçantë do ketë për ata që janë me certifikata. Këta thonë që janë 500.000 në gjithë Shqipërinë. Ha, kështu e thatë. Po. 500.000 tani do merren përveç numërimit që do bëhet i votave. Do verifikohen në gjendje civile 500.000 sipas sistemit të tyre. Çaj e duke thënë. Sipas deklarimeve të tyre. A e di sa ishte vendore nga Shqipëria? Do të thotë në një kohë që komisioni, po të vazhdoj orti. Në një kohë që komisioni do vazhdoj të numëroj votat, duhet të shkohet te gjendja civile. Të verifikohen këto certifikatat 5 orë. Po të vazhdoj orti. Ju lutem ta mbaroj. Ta shpjegoj 5 orë. Për 500.000 shqiptarë në gjithë Shqipërinë. Sistemi jo. Ka vullën, ka ardhur nga gjendja civile, regjistri, unë shkoj të votoj me certifikat. Kush është diferenca? Sa është numri joti certifikatës, zoti Majko, është kaq. E shikoj, po, e keni trequr, ke dhe vullën. Po, e ka dhe sistemi merë certifikatën, ka dhe vullë sistemi Po flisni për këtë sistem. Numër identifikimit, certifikatës, ka dhe regjistër, ka dhe mundësin që ky regjistër t'i shkoj komisionit që dhe votimit. Marë certifikatën. Administrohet në të njëjtën mënyrë si certifikata jote e posaçme. Unë studia ka vetëm se ka një dallim. Po të vazhdoj. Ti ta pajisësh me certifikatë re, unë them certifikatë që sikur po thot diçka tjetër. Po të vazhdoj. Po thotë që ditën e votimit regjistri tjetër aty. Sistemi jon e kemi ofruar ne për sigurinë e tyre të ketë informacion të plot për numrin e identifikimit të çdo certifikati të lëshuar. Po çka që flet ka shumë fytyrë, more. Çka ka që flet ka shumë. Se po mbiem ka jep një opsion doli opsioni, doli versioni i Po zoti Majko si ishte kjo? Mjegull po mbiem. Ke rrugë për të bërë. Mjegull se unë shkoni gjërat. Sistemi tyre është që do ketë dy mënyra. Sistemi juaj si është atë. Ashtu, vetëm me certifikati, them numërimi i certifikatës është kaq. Ka ardhur regjistri nga gjendja civile, shikon numrin po, fotografin po, merr certifikatën, futet në xhep, shko voto. Dhe është në kutinë e votimit. Po në qendër të votimit kjo në fund fare, po mos zotri, në fund fare hapet kutia e votimit, s'ka nevojë të bëhet një aventurë, shkohet te gjendja civile, shikohet, certifikata, është certifikata, s'është certifikata. Fal se doli gjë e re, nuk. Domethënë, gjithë kjo histori, gjithë kjo histori. Gjendja civile të vjen në qendër e votimit? Po jo mos zotri, çfarë gjendja civile? Gjendja civile ka dërguar KZQV-s, komisionit, listën e personave që kanë trequr certifikata ose që kanë vulosur për zgjedhje. Ti mos zotri që del dhe mbroni me kaq shumë sa certifikatën e ka marrë për pronën, ti ja merr pengën të vazhdoj. Tani, or zotri, ajo që po kërkojmë ne është një sistem shumë herë më i thjeshtuar për të garantuar votën dhe sa më pak punë për komisionin e votimit. Ne duam që rezultati i votimit të dali për 24 orë. Kurse me teorinë tuaj, që shkohet në gjendjen civile, po e shko pyet 5 orë thot ai. Po 5 orë në çorë mbaron votimi. Kur mbyllet kutia e votimit? Kur mbyllet kutia e votimit? Në orën 12 të natës, do verifikosh certifikatat. Ore djalë. Por jetojmë në Shqipëri. Zoti Majko. Juve thatë që mund të përdoret një sistem tjetër, dhe unë bie dakord. Pse nuk bie dakord juve që fotokopiohet të gjithë regjistri i lëshimit të certifikatave dhe të çohet në komisionin e qendrës votimit. Ja u gjet zgjidhje. Po, vërtet. Është dhe fotokopiohet të çka? Ai është regjistri dhe kur certifikat nuk ekziston në regjistrin e gjendjes civile, nuk quhet. Nuk e njoh. O zotri, po diskutonim sistemin. Pse duhet të vend edhe një herë tek Edi Rama për të marrë vulë të re për certifikatat? Pse kërkoni këtë? Nuk shpërndan Edi Rama certifikatat. Të vazhdoj. Absolutisht. Janë zyrat e gjendjes civile. Në pulsin e Edi Rama. Asnjë kryetar bashkie dhe komunë. A do transparencë? Fotokopioni regjistr, ne themi që ekziston, më falni minut. Ne themi që ekziston një regjistër i lëshimit të certifikatave në gjendjen civile. Ridvan, bëre mirë që u shkëpute nga sistemi i Rusmajlit. Certifikohet, vërtetohet nga gjendja civile dhe shkon në qendrën e votimit. Ridvan, po ta them edhe një. Çdo njeri që vetëm me certifikat dhe që nuk ka emrin e ulemi së bashku nesër, mos e lodhim edhe blendin. Sot kemi zënë vendin e mallit ago. Ne po llafosim kod sepse unë e di që ju bini shumë kollaj. Në këto argumenta që jepni ne bjem shumë dakord kollaj me njëri tjetrin.
Na thoni pse nuk vim të ulemi, ne vim ulemi. Dhe po të ulemi do bjem dakord me këtë. Problemi është se pasi ngrihemi, ne përpiqemi të realizuar atë marrëveshje, kurse ju që të nesërmen apo pas gjysmore si ta pengoni dhe thoni që nuk kemi bërë asgjë. Ky është problemi. Po ke fjalën për marrëveshjen e 30 gusht. Po sigurisht pra, dhe jo vetëm ajo. Absolutisht nuk i qëndruat asnjë pikë. Në asnjë pikë nuk i qëndruat. Po nuk ka dakord me asnjë më zotëri. Ky është problemi. Kush e ka prishur marrëveshjen e 30 gusht më thuaj? Unë them që kjo është gjë më lehtë. E prishet ju apo jo? Fotokopioni regjistrat e lëshimit të certifikatave, vërtetoni origjinalitetin e tyre, çojnë në gjendje civil në qendrën e votimit dhe kaq të mbyllur. Është e konsiderueshme kjo si zgjidhje, si opsion? Ora, ulemi nesër e Po diskutojmë. e zgjidhim kjo sot darkë? Shiko. Ajo që mua më pëlqen tek është zgjidhja apo jo? ajo që më pëlqen tek propozimi i Bodes është që Bodja Ridvani është më i hapur. përfundimisht e la logjikën jo zarfi jo tjerë dhe po vente logjika, variantit A dhe B, hajde bujrum. Ore zotri. Varianti A, varianti B, po vem të logjika që duhet kemi një garanci nga gjendja civile për certifikatat për certifikatat e lëshuara, Shumë bukur. Se je frok del me një emër tjetër aty. Absolutisht. Ashtu. Pra, logjika që ne po diskutojmë dhe sistemi që ne kemi ofruar është certifikatat të jenë të garantuara për komisionin e votimit. Të lutem. Nesër, ulemi, ajo që kemi propozuar ne nuk është të merri ma. Po thuajni që sot nuk është të merri ma. Thjesht është kjo. Nuk që mos kërkojmë të lodhim votuesi. Kurse historia me zarf me thënë drejtën, unë pash edhe Blendin edhe ajo të merua me gjithë se sot. Unë nuk të di që ti është anti-amerikano, zotrin, në Amerikë përdoret ajo historia me zarf. Ju doni dhe deklaruat që do bëjmë zgjedhje dhe pa opozitën dhe pa kod elektoral. Harrojeni. Zoti Majko, në qoftë se versioni A dhe B që i garancisë certifikatave, sigurisë certifikatave, ju lutem, që ju propozoni nuk aprovohet nga mazhoranca, do merrni pjesë në zgjedhje? E para njerë, Blendi, unë mendoj dhe jam optimist, ashtu si ta kam thënë edhe kohë përpara, që data e zgjedhjeve do të shtyhet dhe në dhjetor ne do të arrijmë kompromisin. Apo jo? Përpara se zoti Berisha të thoshte që... Po thjesht, data ishte kompromisin, ndërkohë kemi një këtu. Më dëgjoj, mua, unë jam duke të thënë gjëra të cilat arrit t'i kuptoj dhe mendoj që ne, së bashku me Partinë Demokratike, do të realizojmë zgjedhjet. Zgjedhjet do të... Në cilën datë? Zgjedhjet do të jenë shpresoj të lira dhe të ndershme. Në cilën datë? Dhe këta zotrinj, unë shpresoj t'i kem përballë një javë, 24 orë pas ditës zgjedhjeve dhe diskutojmë rezultateve të zgjedhjeve. Me shumë kënaqësi. Po cila mendoni ju se është data e zgjedhjeve? Optimalja? Data e zgjedhjeve i takon presidentit të Republikës. Jo, ju çdo propozoni. Tu dua të imitoj presidentin, atë kryeministrin unë. I takon presidentit, pra është prerogativë ju jeni të bindur që zgjedhjet do zhvillohen. Nuk ka punë politika më të merret. Presidenti e dha një datë. Ne nuk realizuam reformën që i kishim garantuar në presidencë, tani i takon presidentit vendos datën. Ne s'kemi punë Jeni duke thënë që nesër do miratojmë amendamentin që ja jep mundësinë presidentit? Por zotri, të siguroj që në opozit këtë bësh me njerën serios dhe që nuk duam të çojnë këtë vend në aventurë. Ne duam të hymë në zgjedhjet barabarta dhe pastaj hajde flasim. Zoti Bode, në rast se opozita nuk pranon të përfshihet të proces, pavarësisht se zoti Majko po garanton. Unë nuk bëj asnjë hipotezë sepse unë këtu gjej një disponim tepër të sinqert nga ana e zotit Pandeli. Ne nesër shpresojmë që opozita do të votojë amendamentet e formuluara prej saj për atëherë nuk po e zgjas më sepse po e shoh që që keni shumë miqësor se e prisja unë në këtë debat të sotëm. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë debat të improvizuar për që nisur nga zhvillimet politike të 24 orëve të fundit, kur duket se nuk ka pasur një kompromis për krizën e zgjedhjeve. Ndërkohë duhet ju njoftoj edhe një herë që intervista e planifikuar e sotme, intervista ku shkrimtari shquar dhjetor Agolli rrëfen jetën e tij do të transmetohet javën e ardhshme në datën 4 janar, duke i kërkuar falje zotit Agolli për këtë shtyrje që natyrisht diktohet nga problemet gjithmonë të prehta të politikës shqiptare. Do rishihemi përsëri te njëjtën e ardhshme, por sikur se tash në datën 4 janar. Natën e mirë dhe mirupafshim.